Për shëndetje, në këtë video dhe të tregoj një reset shumë të ledhë dhe të mirë për një rolat me mish pule të ty mosur për 10 persona. Gjithë shka janë 3 vezë të cila duhet jenë të freskta dhe i tundni i përzieni mirë e mirë dhe risa të bëhen kështu si në video. Pas taj të këvezët shtojmë gjithë gote vaj dhe një kosë komplet. Këto të gjitha së bashku vazhdojmë dhe i përzieni. Në të pasta i shtojmë një pecif apo pluhur për pjekje, Gjusëm luge gjelle krip dhe përzien gjitha pra bashk. Në anën tjetër në një tepsi duhet të lueni me margarin dhe të vendos një peta të cilat janë peta të gachme për pite për gatim dy peta, pas taj lujet me masën që kemi pregaditur. Kështu vazhdoni deri në petat e fundit. Pra me radh, lujet një dy peta, pas taj prap dy të tjera, dy të tjera dhe kështu vazhdimisht deri në përfundim ku në petën e fundit, pasi e keni lujet me masën e pregaditur, i bëni, i uh, me susam, fara susami, vendosni në një furë të ngrot, ku e është 250 grad apo 220 grad Celsius, për 25 dhe në 30 minuta. Pasit të pjeket, duhet diqka të ambulloni me diçka të lagër apo të aspërkat një me ujë në mënyrë që të zbutet dhe pas disa minutave e prekni me dorë pasi është zbutur e kthe pite në anën tjetër. Kështu si në video dhe e lu komplet masën me pavlak. Pasta i radhit një petat e files pules apo mishit të pules të ty mosur. Pasta i mbështjel një mirë, kështu si rollat dhe e lu 3 orë që të pushojë. Pastaj e prejni si kjo e, foto që shumë mirë, copat e prejra të rolladës është mjaftë e shishme dhe avlen të pregadisni, si është shumë e letë. Pastaj kjo mund të pregaditet edhe në raste kur keni tëftuar disa miq në mbrëmje, si para gjeldo me thënë, ku shërbet me mishta që shinin në video, me salatë tëftota dhe shumë gjërat e tjera të cilat e përstatin me këtë rolladë. Nëse e pregaditni, shpresoj t'ju pëlqeji dhe t'ja vlej. Ju bëftë mirë. Për më shumë video të tila, ju lutem diqë një kanalin tonë mëso diqë ka. Ju falimin derit.